Disa vite më parë, Hekurudha ju nënshtruan ndryshimeve, duke u riorganizuar në përshtatje të kuadrit të ri ligjor. Kodi hekurudhor i miratuar në fund të vitit 2016 parashikonte sfidën e hartimit të një pakete të plotë aktesh në ligjore, që synonin ndryshimin thelbësor të mënyrës organizative të hekurudhës shqiptare. Të gjitha këto parashikime ngritën një sër strukturash të reja me detyra specifike. Në atë kohë duk se sektori do të ecte me ritme më të shpejta, por nuk rezultoi i tillë. Rizimi në sektorit në rënje të lirë për dekadash do ta shënonte fillimi i punimeve për rehabilitimin e linjës Tiranë-Durrës dhe zjatimin e rinë rinas. Në nëntor të vitit të shkuar, kompania që fitoi garën ndërkombëtare nisi punën në terren duke i dhënë fund gjumit letargjik të projektit në letra. Nga ai moment duket se hapat e hedhur për zbatimin kanë respektuar parashikimet e punimeve në kalendarin e rënë dakord paraprakisht. Projekti mbështetet nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim. Gjatë këtij viti janë të paktën edhe dy projekte të tjera që kanë ardhur në vëmendje për sektorin hekurudhor, duke e shtuar dinamikën e zhvillimeve. Projekti i parë është rehabilitimi i linjës Vor-Hanihotit. Për këtë projekt është kërkuar financimi 62.9 milion euro, po tek Bersh, dhe vendimi në lidhje me miratimin parashikohet që të merret me 8 shkurt 2023.